Në orët e mesditës në qytetin e Tetovës ka ardhur deri tek ndotje ujitopishëm. Qytetarë të shumtë janë paraqitur me njëherë në televizionin Koha dhe në rrjetet sociale për të kërkuar arsyen e ujit të turbullt. Në orën 13, matjet kanë treguar se uji ka qenë i turbullt të rreth 60 njësi, që paraqet rreth 50 herë më tepër se sa që është e lejuar. Befason fakti se asnjë institucion përgjegjës në ato momente nuk doli me apel që uji të mos përdoret për pije. Rreth orës 14:30 minuta, uji ka filluar të pastrohet, por përsëri nuk rekomandohet për pije. Në orët e mesditës në qytetin e Tetovës, qytetarët e shumtë janë ankuar se uji për pije në çeshmet e tyre është i turbullt me ngjyrë kafe. Nga qendra për shëndet publik të Tetovës, thonë se në orët e mëngjesit, uji për pije ka qenë i pastër. Problemet me ujin e pishëm janë paraqitur pas orës 12, ku me matjet e fundit që kemi bërë, konstatuan se uji nuk është i rekomandueshëm për pije. Drejtori i ndërmarrjes publike komunale Xhelal Ceka, në një bisedë telefonike për televizionin Koha, ka deklaruar se bëhet fjalë për një defekt teknik dhe se nuk ka nevojë për panik, sepse brenda pak orësh pritet të rregullohet dhe uji të pastrohet. Jo, unë nuk jam i qytetit, tash kam ardhur në qytet dhe deri tash s'kam vrejtë razgjë. Po nuk mund t'ju them se mund t'ket diçka atë që se di. Nëse di diçka mund t'ju tregoj, po nuk jetoj këtu, jetoj jashtë. Mas shumë t'i blejmë prej shitorës, sepse nuk jemi sigurt. Sigurt të ne, me të vërtet në Tetovë, nuk dihet se çka ndodh. Uj, apo është, a është i pastër apo jo, nuk mund t'a dim. Se nuk kemi asë një informacion, nga asë kush për shembull. Sot kemi bërë blerjen e ujit se pam se ishte i ndotur. Jo, nuk jemi i sigurt. Se ndodhin smundje, domethënë viruse, gjëra të tjera. Nuk jemi i sigurt, prandaj jemi detyruar edhe pse s'kemi mundësi bëjmë blerjen e ujit për të pirë. Po ndikon shëndetin e njerëzve. Me siguri prej bunareve i kanë nxjerrë. Jo, s'kam përdorur ujit. Nuk kam përdorur as pak. Gjithsesi negativisht dhe atë shumë negativisht të ndikon, për asyje se dhjetë se për një jetën e njeri utë është jetike, ujë është nëmër një, ujë drita janë nëmër një. Doktor Ratko Davidovski, udhëheqës i njësisë për higjienë dhe shëndet pranë qendrës për shëndet publik në Tetovë, për televizionin Koha deklaroi se në orën 13 ka ardhur deri tek turbullimi i ujit për pije, i cili ka qenë i turbullt rreth 50 herë më tepër se sa që është normale. Në orën 14:30 minuta, uji ka filluar të pastrohet, por edhe më tej nuk rekomandohet për pije. Nga shëndeti publik rekomandojnë që uji së pari të vlohet së paku 10 minuta dhe pasi që të ftohet mund të përdoret për pije dhe gatim. Rezultatet definitive për cilësinë e ujit dhe ndotjen eventualit do të jepen ditën e hënë. Befason fakti se organet kompetente, ndërmarrja komunale publike Tetova Tetov, inspektoriatet dhe qendra për shëndet publik, reaguan në momentin kur filluan të paraqiten informacionet e para në rrjetet sociale dhe në televizionin Koha. Kush do të merë përgjegjësinë në rast të dëmtimit të shëndetit të njerëzve, të cilët në këto ditë vape konsumojnë shumë ujë? Sot qytetarët e Tetovës, pas marrjes së informacionit për ndotjen e ujit, zbrazën raftet e shitoreve duke bler ujë të ambalazhuar. Deri në këto momente nuk arritëm të kuptojmë për pasojat eventuale dhe a ka pacient të paraqitur për ndihmë në spitalin e Tetovës.